Shëndetje gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Do ndalemi shkurtimisht të titujt, më pas edhe të lajmet. Turizmi triumfoi në 2023-in, teksa për 2024-ën synohet shifra 15 milion të huaj. Sipas llogariteve të Report Televizion, një turist shpenzoi mesatarisht 115 euro në ditë. Ekspertët kërkojnë reformimin e industrisë për të kapur turizmin e luksit dhe shërbimin elitar. 24 destinacioneve CNN-i rankon Shqipërinë ndër 10 vendet kryesore që duhen vizituar në vitin 2024 si model i zhvillimit të qëndrueshëm. Kryeministri Edi Rama shpërndan artikullin duke thënë se 2024-ën kemi hyrë me këmbë të mbarë. Në të gjithë vendin vitin 2024, bizneset kanë ngritur qepenat për të nisur normalitetin, teksa shumë qytetarë shirojnë ditët e fundit të pushimeve në kryeqytet, fëmijë dhe prindrit rikthehen atmosferën festive, teksa në 8 janar hapen dyert e shkollave. Drejtuesi i mjetit që fluturoi mbi bordura tek rruga e Elbasanit në 1 janar rezulton se ishte në efektin e lëndëve narkotike. Shoferi 22 vjeçar Ardit Kambo humbi kontrollin përpasi me një makinë tjetër. Ai u dënua me gjobën 82.000 lekë. Fshati Tren është një ndër më të prekurit nga shpopullimi në Devoll. Të moshuari thanë se nga 300 familje kanë mbetur vetëm 70, pjesa më e madhe banorve kanë emigruar në Greqi. Një aeroplan i Japan Airlines me 379 pasagjerësh përtheu në flak në aeroportin Haneda të Tokios, pasi u përpas nga një avion i rojes bregdetare që ndihmonte në pasojat e tërmetit, humbi jetën 5 anëtarë të ekipazhit të rojeve bregdetare. Indre ka bërë goditjen e parë për Mercatorin e janarit duke firmosur 10 milion euro për mbrojtësin Buchanan që do zëvendësoj Cuadradon e dëmtuar. Dy futbolistë njohur si Bonucci dhe Morata kanë zbuluar prapaskenat e Mercatorëve të kaluara.